Jeni me programin Evropa tani në Kosovë. Të nderuar dëgjues, në këtë edicion të programit Evropa tani në Kosovë, do të mësoni më shumë për projektin e bashkëpunimit ndërkufitar në të cilin Kosova merr pjesë falë mbështetjes së Bashkimit Evropian. Kemi realizu me mjetët e bashkisë Europiane dhe participim të komunës shtekun e gjepër të ashtytur në trevën e rrugoves. Ka qenë iniciativë maheshme e jona që binjakzuemi me komunën e Plavës. Ishin këto vetëm disa nga thekset e këtij edicioni mëhullësisht në vazhdim të tij. Projekti i bashkëpunimit ndërkufitar është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian. Qëllimi kryesor i tij është promovimi i bashkëpunimit ndërkufitar dhe integrimi socioekonomik i rajoneve kufitare të Kosovës me rajonet fqinje në Maqedoni, Shqipëri dhe Maltëzi. Cilat nisma mund të financohen në kuadrin e programit të bashkëpunimit ndërkufitar? Shumë. Për shembull, një projekt për përmirësimin e cilësisë së ujit në lumin që rrjedh nga një në vendin tjetër, krijimi një shtegu turistik të alpinizmit në zonat malore në të dy anët e kufirit, përmirësimi i pikave dhe vendkalimeve të përbashkëta kufitare, mbrojtja e trashëgimisë së përbashkët kulturore dhe shumë e shumë projekte tjera nga rëndësia lokale. Kryetari i komunës së Deçanit Rasim Selmanaj thotë se Deçani gjendet në radhë të parë të përfituesve nga projekti bashkëpunimi ndërkufitar të sponsorizuar nga Bashkimi Evropian. Një nga projektet e para që Deçani planifikon në këtë kuadër është binjakësimi me komunën fqinje të Plavës në Malë të Zi. Ka qenë iniciativë maheshme e jona që binjakëzohemi me komunën e Plavës dhe thjesht kemi dy arsye të këti binjakëzimi. Arsyeja por është komunikimi më i afërt dhe kujdesi jonë për shqiptarët që jetojnë në komunën e Plavës. Dhe po ashtu arsyeja dytë dhe qëllimi kryesor i ynë është realizimi i projektit të rrugës nacionale Deçan-Plavë. Një binjakëzim mes dy komunave natyrisht se do të krijon mundësi të bashkëpunimit edhe në fushën e kulturës edhe të sportit, po edhe në aspekte tjera që mund të jenë interesi për bashkët i komunës së Plavës dhe komunës së Deçanit. Rasim Selmanaj thot se me njerë pas këti pason projektin do shta më kapital për Deçani në fushën e bashkëpunimin ndërkufitar. Ky është ndërtimi rrugës Deçan Plav për të cilën pritet ndihma nga fondet e bashkimit evropian të quajtur IPA. Mi po ne duhet me punu edhe me bo presion edhe komuna Plavës edhe komuna Deçanit në dy qeverit, edhe në qeverin e Marit Zi edhe të Kosovës, që të konkurojmë në fondet e IPAS, që në fondet ndërkomtare, kur një projekt do më lijet dy shtete ma shumë, dhe të shojmë se cili do tjetë vullneti i këti fondi që të ndaj mjetë për realizimin e këti projekti. Komuna e Pejës tani ka një eksperiencë të madhe në bashkëpunimin në projektin nga interesit përbashkët me komunën e Plavës në Malë të Zi dhe komunën e Shkodrës në Shqipëri, thot Ali Dreshaj, nga Drejtoria për Zhvillim Ekonomik në komunën e Pejës. Sa e përket bashkëpunimit ndërkufitar, ne kemi një vërmëtari shumë të sukseshme, duke i realizuar projektet e përbashkëta me partnerët tanë nga Mali Zi edhe po ashtu nga Shqipëria. Në këtë aspekt kemi realizuar projektin shumë të suksesshëm Majat e Ballkanit. Me këtë projekt i cili shtrihet në të tri shtetet në gjatësi prej 192 km katror, janë vënë sinjalizimet përkatëse. Si pas Ali Dreshajt, Komuna e Pejës e konsideron turizmin si veprimtarin dhe fushën kryesore në të cilin mund të zhvillohet bashkëpunimi ndërkufitar me komunat e Plavës dhe Shkodrës dhe për të cilin mund të kërkohen mjete nga fondet evropiane. Ai shton se këto tre komuna kanë bërë hapa të rëndësishëm në zhvillimin e strukturës së përbashkët turistike. Në këtë aspekt ne, duke ndërtuar infrastrukturën përkase turistike, kemi realizuar me mjetet e Bashkisë Evropiane dhe participim të komunës shtegun e gjepër të ashtytur në trevën e rrugoves, në tri komunat e Rafshit, Dukagjinit, në Deçan, Junik dhe Istok. Dhe në të aspekt janë ndërtuar infrastruktura përkase sinjalizuese, do në lidhet me këtë shtegun ndërkufitar. Narci e përmenda, Majat e Ballkanit, përfshihen në komunën e Plavës, Shkodrës, Valbonën, Thethin, Deçanit, Bjeshtë e Belegut, këtë hartë kemi të gjitha fshatat e rrugoves. Bashkëpunimi ndërkufitar i Kosovës me fqinjet e saj përqendrohet tash për tash me Shqipërinë, Maqedoninë dhe Malin e Zi. Mjetet e Bashkimit Evropian të destinuara për këtë qëllim do t'ju ndahen atyre projekteve që i përmbushin nevojat dhe kërkesat e veçanta të rajoneve kufitare të Kosovës dhe Matankufirit që kërkojnë zgjidhje të përbashkët.
Përparësi do të kemë projekte që adresojnë nevojën për përmirësimin e jetesës për qytetarët në të dy anët e kufirit, e sidomos projekte mjedisore, turistike, kulturore, sociale dhe ekonomike. Të nderuar dëgjues, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Mikpritësit e juaj ishin Ismet Hajdari dhe Violeta Hyseni. Miru pafshim javën tjetër në programin Evropa tani në Kosovë.